الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين فلان دريم إتقن الله عز وجل أتوء فلان دروي مبتين ديه مضى فوالك الكويم سلوات تيچون محمد صلى الله عليه وسلم فاميلي ستي شكوفتتي ذا كت مسلمان وچه كان پسوار پسوين ده دوتا پسوين روغن محمد صلى الله عليه وسلم Jemi ende duke folur në lëndën e fiqhut dhe jemi duke folur diçka që ka të bëjë rreth abdestit dhe në herën e kaluar e kena përmendë disa prej atyne që nifen si sunete, por në fakt nuk janë me argumentim të bëllshëm për me quajtë ose s'kan argumente të bëllshme për me quajtë sunete. Aja ishte e para dhe kësaj rolle po i përmendmi edhe disa gjëra që kanë të bëjnë me të njëjtën temë. Prej tyne që disa prej medhebeve dhe ulemove, fukahave, e ka njohë që është prej suneteve, është që kur ta kryqë abdestin, nëse i duke morë abdest për shumë me një kufe, duvogel, ose me një shish, ose diçka kështu, atë prej qasoj shishes me pi ujë. Kur ta kryqë abdesin për qasoj enes, apo shishës me cilën ti e ke morë abdesin, atër me pi ujë për isojna, e ke njuft prej syneteve. Dhe ata që e ke njuft këtë qështje, që është prej syneteve, e kanë përmen në el-mausu atër fiqhije, e përmen që medhebi hanefi, dhe medhebi shafi'i, e kanë po që është prej mustahabateve, pro prej syneteve, që masi ta përfundosh abdesin, me pi ujë prej qatij senit me cilin ti je të morë abdest. Dhe kanë thonë kështu, e thujmë nana prej sunetit, për shkak se Aliu radiallahu anhu ka vepru kështu, edhe ai ka tregu, Aliu kështu ka vepru, dhe ai ka tregu se pejgamberi kështu ka vepru. Për deri sa Aliu kështu pas ka vepru, radiallahu anhu, edhe ai thotë që pejgamberi kështu ka vepru, atëherë thotë është prej, thonë këto dy medhebe, thonë që kjo është prej suneteve. Dhe ajo në cilën ma i qorë, dhe më thonë hadithi, në gjarja Aliut, kur ata mbështetën këto, është aja që ka transmitu imam Bukhariu, kur thotë që, kur një dit e foli, Aliu radiallahu anhu e foli drejken, dhe pasaj u shkoj dhe kyti disa punë që ka pat mi kry për mosën, për popullin, kështë, e pasaj erdhë koha e ikindijes. E kur erdhë koha e ikindijes, ati thot erdhen dhe janisi me mor abdest, Aliu radiallahu anhu, dhe ato i përmendi rënditjen, edhe i dha mes kokës, dhe i të fundu, edhe mes kokës, dhe i dha komëve, dhe i lojti komët, e pasaj tha thëmë kame, thë sheribe, fadlehu, vëhu kaim, e pasaj e piti ata pjesat që ka imbeti, pej që ka merë ka abdes pej qasoj enes, ata pjesat që ka imbeti, ungrit në këmbë dhe e piti ata thëmë kal, inë nëse një karahu në shurbe qijame, e piti në kom dhe tha, do njerëz po e urejin, nuk po e duj, nuk po e pelqejin me pi ujnë kom, وَإِنَّ النَّبِيَّ سَسَمْ صَنَعَا مِتْلِ مَا صَنَعَتْ Ndërësa tha, pejgamberi ka vepru, qështë të qështë vepruva on. Pra qështë vepru e Aliju, mori abdesin, shka mbeti prej abdesit e piti. Qështu vepruj? Ndërësa këta thujnë, edhe të fund tha, pejgamberi kështu ka vepru, qështë vepruva one. Nga që kjo miret si argument, se me pi uj, qka të mbetet prej ujt të abdesit, është prej sunetit. Kështu edhe transmitim në gjashëm e këto, është që ka sjell imam Nesaiu, edhe imam Ahmedi, prej Ebi Hajjeta, që ai thëtë se raajtu Alijen radiallahu anhu të vodda'a thelathen thelathe. Se ai të regon, është për tabiive, thëtë posh Alijun duke mor abdes, ku i lojke gjymtyrët merke ka tri her, i lojke gjymtyrët. Thëmë kame fe sheribe fadle vodu i hi. E pasaj, ungritë në këmbë, dhe e piti ato që ka imeti prej ujit të abdestit. Prej ujit të abdestit, vë kalë, sana a Rasulullahi sallallasem, kemë në sanatu. Pejgamberi ka vepru, qështu qështu vepruva dhe unë. Ka bë, qështu qështu kam bë edhe unë. Dhe këtë hadith, Shekul Albani thot hadithi është sahije. Këtu pra në argumentet,
që me pi ujin, me pi ujin, mas abdesit që nga pesunitit, si në basë këtyre dy me dhejbeve. Por njëherë, edhe pse s'është tema e ju në kja, por nga këtu dy hadithet të transmituara prej Alit, e që edhe hadithet e tjera ko, jep me kuptu se bën edhe me pi ujin kom, s'është ndalesa e prejme, që gjithë qysh me pi ujin veç ullë. Por nëse punohet, dhe do të punohet, edhe me këtu hadithe, atëherë, maksimumi që ka muna me thonë, nëse muna me thonë veç me kryh, ose nështë ta ma avu dhe shusë, mësë me thonë asë me kryh. Heq, me pujnë kom, dhe pëse ajo tema tjetër. Po më rëndë si këtu dy, u transmitum që Aliu pas ka pi mas abdesit, edhe po thëtë që pejgamberi kështu ka vepru. Mirë po, nështë ta ma e sakta, ma e afërta, në këtë mesele, në këtë qështje, dyjetarët kanë thonë se, është që me pi ujin, që ka të mbetet prej abdesit, ose më prej venit me të cilin ke morë, prej shishës, prej pjatës, me të cilin ti ke morë abdes, ban me pi ujin, ban me pi, por nuk munda me i thonë që është sunnet. Nuk mundemi me i thonë që është sunnet. E kjo është tema, disa gjërë që nifen si sunnet, por në fakt ato nuk janë sunnet. E pse s'mundemi me i thonë që është sunnet, për shkak se zbërthyjësit e këtyre haditheve kanë thonë se Aliu radiallahu anhu nuk e piti ujin mas abdesit që me tregu se nuk e piti ujin me tregu se që shto është sunnet me pi ujin e mbetur prej abdesit, por e piti ujin për me tregu se me pi ujin kom nuk është ndaluar. Kjo ishte arsyeja. E po nëse dikush të shton pyetjen, e po ku e gjetën bashkëtasht, ku e gjeti Aliu bashkëtasht, e gjeti se Aliu dhe sahabit e tjerë, ka pas rastin kur ata ja kanë spjegu, shukve edhe sahabive tjerë, por edhe tabiive, e kanë gjetë rastin ma i voleqëm, edhe ata kanë bo një vefim që kajt me po. Edhe ata e në të bu kajt me po, që shpo me rabdes Aliu. E pasaj e ka shuzu rastin Aliu, dhe ju ka thonë se me pi ujin, në më thonë në komë, e ka posë që edhe më këtu hadithe, zbërthyjësit e hadithe dhe thënë dhe, e shërë në tash që vinë hadithe se në vazhdim, se ka qenë qëllimi Aliut me i tregu njerëzve se me pi ujin kom nuk është bashkë qashtu qysh për shufin dhe njerëz që zban kur qysh me pi ujin në këm. E nuk është për qëllim e Aliut me tregu se është sunnet me pi ujin që ka të mbetë prej abdesit. Këto është sharan që edhe ajo që i vjen në sahin e Bukhariut, që përmend hadithi thët, se me kame fe sherbe fatlehu e hëkajm, e pasaj kërë kryti abdesin, a ju që në kam, u që në kam, dhe pasaj, se si ku tishtë me pje, se pat nevojmë u që në kam heqë, kështë e pi qështu ullë, mi po u që në kam e piti, se me kal, i në nase një kërëhu në shurbe kijame, do njerës pe urejn, me pi ujnë në kambë, në këmbë, a pa e vrejni po qëllon shtë arsujë pëse ali ve piti? Tha do njerëz për urejnë me pi ujë në këmbë, wa inë në nëbije sallallahu alaihi wasallam sana amithle në sanat, ndërsa pejgamberi ka bon që është të shkën bon, pro ka pi ujë në këmbë. Po, kjo është arsyja pse Aliu, dhe më thonë e veprej këtë veprim. Të në gjashme me këto ka të nësmetu, edhe ima Mahmedi prej Abdi Khairin, është të bi'i, e aj prej Aliut, radiallahu anhu, thët, në këtë hadithet, thëmë me sherib e fadle vodu i hi vë hua kaim, pasaj e piti që ka imbeti prej abdesit, prej ujt të abdesit, duke ungritur në kombë, thëmë kal, e inë lëdhine jëzëmuna anëhu la jenë bëgili ahadin anë një sherib e kaima, e të thë Aliut, ku janë qata, që po mendojnë, po thrasin dhe po mendojnë që nuk banë me pi ujnë kombë, ku janë qata? Apo e vrejnë i hadithet që ka po të tregujnë, ka po të drejtujnë nga ajo se qëllimi Aliut nuk është kjo që me tregu si është sunet me pi ujë që ka të mbetet për ujë të abdestit. Por është qëllimi Aliut me tregu që ban me pi ujë në kom, mëse meni ashtu si të prejme që zban. Dhe këta hadith në fundet e ka të nësmetu imam Ahmedi dhe Ahmed Shakiri ka thonë është isnedi zinxhirit i është i vërtet edhe Shuaibi Al-Arnaut, ka thonë se zinxhiri i tij është hasen. Kjo pra është njëna që pretendohet dhe mendohet që është sunet, por në fakt nuk është sunet. Edhe ky është argumenti i tyre veç. Ka argument tjetër.
Por argument i tyre ke, kjo ka synet këto dy medhebe, thanë medhebe Hanefi dhe Shafi'i, thanë që me pi ujë në këmbë, ose me pi ujë mas ujë që të mbetë prej abdesit, ose ujë prej vendin në cilët ke morë abdesin, është prej synetit, këta njefën dhe kjo është argument i tyre. Dhe u tregu se, ulemoja, kështu kanë zbërthy, se nuk është qëllimi i Aliut kjo që po pretendojnë këtu medhebe, por qëllimi i Aliut është me tregu se lejohet me pi ujin në këmbë. Dhe këtë mendim, dhe më këto, se për shkak të kemë tani me pi ujin këmbë, kënë rejt diso, dhe ata bile që si kënë marë, që si kënë punu me ato që e kënë orë prej sahabijut, pastaj, ishe dhe se të kësoj dite, ishe nuk i përmendi me emër, atë disot që e kanë të prejme që me pi ujë në këmbë është haram. Duke mos punu me këtu që kënë orë prej Aliut dhe prej sahabive të tjerë, edhe prej Ibni Omerit që kënë orë gjonat të spi bi krejt, prej Ibni Omerit edhe prej Othmanit dhe prej sahabive të tjerë që kënë orë që ata kënë pi në këmbë. Kjo është e para. E dyta është ajo se nëse shtruhet pyetja. Kur ta kryna abdesin, a është ose alejohet, ose a kondales, disa nuk pëthan të me dhebeve këtu, por kam po shkrimi të disa prej djetarve nëse mëj me i thonë, që e kënë shti dhe prej syneteve, që masi ta përfundojsh abdesin, me morë peshkirin edhe me fshi vendin, ose me fshi abdesin. Për shumë duart, me fshi të pastaj ku të lash, ose komplet ku ke morë abdesin, me fshi me peshkir. Dhe kjo përdurët të këna, përdurët, kjo ku të shumë, edhe tash që kjo e kem po, tash të shumë me se, a është që kjo e lejuar, a është e preferuar, apo është e urejtur, apo është edhe synet. Imam Neveviu, kur fletë për këtë çështje, thëtë, khilafin që këtë mesele, mos pajtimi i dietarëve në këtë mesele është rrëth asojnë ase, a është e lejuar me tërë abdesin pasaj me peshkir, me tërë pjeset e abdesit me peshkir, apo është me kruh, apo është ma parsure, është e lejuar, apo është me kruh, dë. Dhe e treta, apo është ma parsure, asë nuk po flosë me lejush, me lejush, me kruh, po a është ma parsure, mos me i tërë, se sa me i tërë, me pëshkjerë, kështëtët imam nëbi është khilafi. Pas taj rëthqisoj silet, mos pajtimi, edhe pse unë thash, kështë po flasë në ato të medhejbeve, njëso jashtë medhejbeve, kam po shkrimi që i kënë thonë edhe sunnet. Ndërsa, gjithashtu e thët imam në vijithet, në kalal muhamilithet, el i gjma ala enhu la ju hrim. E përmen imam një se ka për djetarve, që këmë prun edhe i gjma, koncenzus, se nuk është haram, me i tërë pjesë të abdestit, me peshkjër ose me i tërë. Nuk është haram, me i gjma. Thët, va inë me lëkhilafu fil karahe, Allahu a'lem. Ndërsa, thët, ajo që ka është khilafi, është në mekruh, apo bëhet me kruh, apo ju, kështu thët imam Neveviu. Pastaj, imam Neveviu në zbërthimin e muslimit, kur ka thonë se, e khtelefet i sahabët vë gajrihim, fit të nëshifë ala thelethit me dhehib. A i thët imam Neveviu se, sahabët dhe ata pas tyne, rrethasoj se a me eter abdestin, me peshkir ajo, jëndo në tri medhejbe. Thët e para për ty në thët në hula, be se bihi fil vudu i vel gusli, u e kaullu Anes ibn Malik i vel Theuri. Fjala e par, prej sahabive të ashianisme, prej sahabive dhe të më vanshëm, thët fjala e par është që nuk ka problem nëse e tërë abdestin mas që të mërsh abdest, e tërë me peshkir, ose edhe nëse fshihesh me peshkir, pasit pastruhesh. Ska problem. Dhe kjetë e të fjole e Nesib në Malikut edhe Theuriut ka dhe të tjeve, po kësi ka përmend, tash i përmend në vazhdim. Fjole apor, e dyta të të është me kruhun fihime, është e urejtur, me kruh, me përdur, me fshi, edhe abdestin me peshkir,
Kjo pe ka dhënë Imam Nevevi ose sahabët, ata pas tyne rreth kohit jenë sjell, rreth kohit jenë sjell, ose të regon që jenë botrime dhe hebe, ose tri mendime, e ta shi të regon Imam Nevevi si një mendim qështu mendon, një mendim qështu, një mendim tjetër qështu. E pora tha s'ka problem dhe përmendi. E dyta tha është një mendim, ose mendimi dyta tha është me kruh. Edhe kur të mersh abdes, është me kruh e urejtur, ju e pelqyër me ter abdesin me peshkir, por një herë, thët, edhe kur pastruhesh, nuk është e pelqyër, mu fshim me peshkir, që është dhe pruhet të na. Ndërsa, thët, kjo është fjallë e Ibni Omerit, edhe Ibni Ebi Lejles. Ibni Omerit, Ibni Ebi Lejles, kjo. E kodhët të tjerve, ta shi përmënish, përpëmën, aj që ka e ka përmën. Fjallë e dytë, fjallë e tretë, thët, është me kruh në abdest, është me kruh në abdest, ndërsa në kur pastruhesh, në pastrimin e gjon, nuk është me kruh, dhe thët, kjo është fjalla e Ibni Abbasit. Kështu po e tregon Imam Nevevi ose rreth kësoj çështje, ose sahabët dhe ata më poshtë, jenë sillë rreth tri mendimeve. Një mendim s'ka problem, një mendim është me kruh të dyat, një mendim është me kruh veç në abdest, ndërsa në pastrim nuk qenë ka me kruh me përdor peshkirin, kur pastruhesh është komplet. Pastaj, nëse muna me thonë se qëla është ma e afërta në këtë mesele, ma e qëlluara, është ajo mendimi shumicës së ulemove djetarve në këtë mesele. E shumicës dhe kush janë ata shumicë dhe kush i ka përmend, po e përmendin që aja që është ardhë në Mausuatul Fiqhije al-Kuwaitije, thot se la ba'sa bit tanshifi wal mashi bil mindili aw al khirqati ba'd al wudu'i wal ghusli, s'ka problem. Këtë libër thot Mausuatul Fiqhije. Janë marrëndësi më në men. Mausuatul Fiqhije është për librave që ma prej librave bashkëhore që kanë përmbledh prej librave më të mira. Nifet. Zdo të që është e kompletuara, vetëm se fukahat, kanë thonë se pëtha mëne, kanë thonë se prej libreve matë mira është kjo, Mausuat të Fiqhije. Se vetë fjala Mausua i bjenë që një diçka e përmledhje, e pak ma e gjonë. Pastaj, këta sheni, digon edhe e kam përmenë. Pastaj edhe nëse e shifni, nëse kini hos, në ato i thunë Mausuat të Akadije. Mausuat të Akadije, edhe ajo është e rëndësishme, fitë durësini, e kam përmenë. Në disa vende, ose dikun me një ders tjetër këto. Janë të rëndësishme, edhe kjo është rëndësishme. Edhe këtu kjo përmend se s'ka problem nëse e terë, do më thonë, që me një mindel, me një horë, me një peshkir, me diçka, pas abdesit, ose edhe pas pastrimit, guslit, krejt, e terë trupin, ose e terë vendet, pjesë të abdesit, s'ka problem. Me këto, thët ka thonë me dhejbi Hanefi, Maliki, Shafi'i, dhe fjallë të këmë dhejbi Hanbeli. Më falë, tek medhebi Shafi'i. Po ka thonë Hanefi, Maliki, Hanbeli, edhe një fjallë tek medhebi Shafi'i. Ndërsa, e përmen në Mausua këtu, se Ibni Mundhiri ka thonë se e ka po të lejueshme. Me tjerë, kjo është mendimi shumicës. A e prejtë edhe e po që edhe në medhebi e kënë shumica. Kjo është mendimi shumicës dhe mendojnë që kjo është ma isa këti. Në këtë vendi përmen edhe që Ibni Mundhiri ka prunë edhe disa se kush prej të parëve është ka hecë si mbas kësojna që është lejuar, s'ka problem nëse e tjerë abdesin, prej ty në thëtë ka thonë kështu e ka vepru edhe Uthman ibn Affani, radiallahu anhu, edhe El Husein ibn Ali, edhe Anas ibn Malik, Bishr ibn Ebi Mas'udi, Hasan el Basriu, ibn Sirini, Alqama, الأسود والمسروقي الضحاكي الثوري إسحاقي كريت كتا يبين سكان شان تكتي من ديمي برو إمام تمضاي ديتور تمضاي كوكا تمضايا دي تبارو چو يان تكتي من ديمي سا نسا چو اكان تير دمتون عبدالسن دم تير كان تون چو سكو نكو پروبلم اكا پرمن ادا ابن قدامة نمغني كو ثات سا La ba'sa bit tanshifi a'dha'ihi bil mindili min balal al wudu'i wal ghusl. S'ka problem. Nëse i terë gjymtyrët pas abdesit i terë me një mindil ose me një peshqir ose diçka, për shkak që ta kalog uji që ti ka prek, s'ka problem, ose kur je pastru krejt, ke bon ghusl e terë trupin, nuk ka problem. Edhe thot kjo është
e transmetume, thëtë Ibn Kudame në Mughni, thëtë që kjo është e transmetuar edhe prej Imam Ahmedit, që nuk ka problem, dhe aje e përmen gjithashtu fjallën se është orë dhe prej Uthmanit, radiallahu anhu, edhe Hasan Ibn Aliut, Enesit, edhe shumë prej ulemove. Dhe thëtë, wa hua l-asah, li enë l-asl l-ibaha, dhe kjo është mendojnë, thëtë Ibn Kudame, se është e sakta dhe vërteta, se esenca në to është e lejueshme. Pse ka thonë esenca është e lejueshme? E shihni pasaj nashta edhe të Ibn Taymin e ka përmend, vetëm se esenca është e lejueshme për shkak se s'ka të bëjë direkt me ibadet. Dhe ibadetet në esencë janë të ndaluara, ndërsa jashtë ibadeteve në esencë janë të lejuara. Ibadetet, më në menë kësi regull, ibadetet në esenc janë të ndaluara, veç ka vjen tekst që të regonë se është ibadet kë. Ndërsa jashtë ibadeteve, gjërat e tjera janë të lejuara, me preashtim që ka vjen tekst që e ndalën atë. E kjo s'ko të bëjt direkt, kështu përmendim, për në kodem dhe këta, se nuk ko të bëjt direkt me ibadet, me preashtim të kë regull i dy që tjerat jashtë ibadeteve, hen ban preashtim, disa këmë përmë dhe gjëmonë të këto që bënë preashtim, kanë thonë atë mishi. Mishi bënë preashtim. Që edhe ajë në esenë së është i ndaluar veç ka vjen tekst që e lejan. Pastaj, ata të cilit e patën e kanë po këtë qështje, që është me kërëh, që është që përmenë në fillim, që është me kërëh, që përmenë imam në vijë, që silën rrëtë qasona, është me kërëh, apo ju, ata për të parëve që kanë posi me kërëh, është Ordh Jabir ibn Abdillah, ka posi me kërëh. Me tërë abdesin me peshkir, ose me najmin del. Gjabir ibn Abdillah, është për sahabive, ibn Omer, gjithashtu për sahabive, Abdurrahman ibn Ebi Lejla, Sa'id ibn Musejib, An-Nakhaiu, Mujahidi, Ebi Alije, dhe ibn, edhe ibn Abbasi, thashë që e ka po me kruh në abdest, por nuk e ka po me kruh në gusëllë. Këta si fjallë. Pastaj, si argument ku janë bështë, ose si argument tjetër, jashtë në këty në fjallëve të selefit atë, si argument e morin edhe hadithi që vjen për i Enesit, radiallahu anhu, që thëtë se, në Rasulullahi sallallahu aleyhi sallam, lem je kun jem sahu vajhëhu bil mindili, ba dhe lëvudui, wala Ebu Bekr, wala Umar, wala Ali, wala ibn Mes'ud. Enesit të regan, këta që thënë se është me kërëh, e prënë si argument, thënë Enesi në ka transmitu neve dhe ka thonë se pejgamberi nuk e ka përrejk, nuk e ka terë vendrë ku ka të abdesit, gjymëtyr të abdesit, nuk e ka terë pas abdesit. Këto se ka bon as Ebu Bekri, këto se ka bon as Umeri, as Aliu, as Ibn Mes'udi. Por këto burat më të mëdhajt, më të diturit se pas kënë bon. Kështu thëtë Enesi, radiallahu anhu. Mirë po, Ibn Hajar al-Asqalani thëtë për këtonësët zinjiri këti hadithi të ire të kërënesi është daif. Për argument i këtyne, si argument nëse dërna mërë, jashtë në fjallës së atyre sahabive dhe tebiive, jashtë në fjallës së tyre, atë argumenti, jashtë atyne është argumenti i dëptë. E përmendëm fillim, që një mendim e përmend imam në viju, se e dikso e kanë trajtu qështën se dhe mendimi tre cilike, mendimi tret, ma parsore, mos me tërë se, nuk po hinë ndalesu se diçka me kështu, vetëm se ma parsore është mos me tërë se sa me tërë ose mi tërë gjymëtyrët e abdestit. Dhe kjo është si mendim, kjo është mendimi e një për mendimeve ose mendim i njoftur në medhebin Shafi'i, Ndërsa, ata që thanë me kru, këtë e përmenëm një për argument dhe të regumë që argumenti është i dëptë. Ndërsa argument tjetër e kanë edhe hadithi që vjen prej, që ka të nësmetoj me Bukhariu prej Mejmunës, radiallahu anha, që thëtë se, të regumë për pejgamberin sasam, thëmë gëtëselën nëbiju sallallahu aleyhi sallam, fë etet hu Mejmunëtun radiallahu anha, bil mindili, fë rëddeha. Nësajnë e Bukhariut. Kur thëtë një ditë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u pastru e Mejmunja, bashkëshortja e tij, ja pruni një mindil, por dhe ai e refuzoi. Dhe përderisa e refuzoi, atëherë jep me kuptu se është me kru. Kështu u mbështetën. Njëni argument ka i dëpt, edhe argumenti i dytë kënë që thanë me kru,
Kjo që kjo e, në sajtë në Bukhariut për Mejmunës. Dhe thamë, përdej sa refuzaj pejgamberi është me kru. Ndërsa ata që thanë që në këtë mendimin e, që përmendat të fundit, që në ashtë veç ma parsore me lonë, se sa so, me tërë, s'po thunë asë me kru, s'ku që veç ma parsore, pra pu më bështetën me të njëtin argument. Me të njëtin argument që erdë prej në sajtë në Bukhariut për Mejmunës, se pejgamberi kur u pastru, Mejmuneja i aprun një mendil për mu tërë, ai e refuzoi. Dhe këta thënë këtu, kjo s'don të thotë që është me kruh, por kjo thjesht po tregon që veç ma parsure pesha, mos mu tërë me peshkir, veç që kjo, maksimumi që ka muna me thonë që kashtet. Pra argumentit tyre është i njëjtë. Pra, por ma e sakta që e përmendum njëherë, është kjo e shumicës së ulemove, e ajo është që përmendën më usul fëkije, se nuk ka problem nëse i tërë gjymëtyrë të e abdesit, nëse i tërë me mindil ose me e peshirë nuk ka problem. Dhe pastaj është orë një transmitim tjetër që ja forcën ose e forcën këto që nuk ka problem, është që është orë në tek Ibn Majah, dhe Shekul Albani ka thonë është i vërtetë, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur u shliru Mekeja, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mbulaj Fatimia, e mbulaj pjesën që ajmë u pastru, kur u shliru Mekeja, e mbulaj në të kuptimin që mos më popë e tjerve ka pastru, dhe Fatimia, radiallahu anha, e mbulaj ke pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që më pastru, kur u pastru, aj e mori teshen, për thurë me këtë fjallë, e mori teshen, se këtë është orë, e ka dhe theu behu, felte febi, e mori teshen di dhe unë bështjel. Nga që kekëm, nuk është pro argumenti bashkë i prejmë, i kuptu është dhe argument për këto, vetëm se kanë përdej sa pejgamberi e mori dhe unë bështjel me to, në të kuptimin që edhe e tjeri trupin e ti. E ka mos i argument, po nuk është bashkë, është sahih, po nuk është sarih, nuk është bashkë i qartë si argument, edhe pse kjo thash është mendimi ma i afërti. Pastaj, edhe Ibn Uthejmini, kur është pytë për këtë çështje, ka thonë se a banë me i tërë pjesë të, ose më tërë abdesin këtë mormi, me mindelë ose me peshkjerë, a i përmendet të nëshiful a oda i thet, la bëse bihi. Me i tërë gjymëtyrë të abdesit, pas abdesit, s'ka problem, thet, li enë l'aslu adem il menne, për shkak se esenca është që nuk ka ndales. Nuk ka ndales, wal aslu fi ma adal ibadet min l'ukud wal afali wal ayatet, el hil wal ibahatu hatta yakud alayhi dalil, ose dalil ala al man'. Për shkak se esenca që është përmendur në fillim, esenca është që përdesë s'është ibadet mbeten të lejuara. Në këtë, nga që kë, përdej së është i badet, esenca janë të lejuara. Edhe këtu, përdej së është i badet, për thjesht, është veç sa me tërë vendet e abdesit, nuk ka problem. E atë i thani Ibn Uthejminit. E që ka thuti, shekh, nëse njoni të argumentohet me hadithin e Mejmunës, se Mejmune ja japruni pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, japruni e peshkirin për mu tërë, pasi që u pastru pejgamberi, ai e refuzoi, çka i thu këtë hadithi. Atëherë ai ju përgjigj Ibn Uthejmini, ju përgjigj se kjo ka të bëjë me një meselë të caktuar veç. Thotë kjo ka mundësi me pas, ndoshta mindili ose peshkiri ka pas ndaj problem, ndaj telashe. Ndoshta s'ka qenë shumë i pastërt peshkiri, ose ndoshta nuk ju ka përshtot me hek lagështinë. Edhe kjo është edhe në ditët e sotme, se kam thënë nëse është zhegi i madh, pejgamberi ka në tokë ta robe, është më zhegj. Nëse është zhegi i madh, njëri edhe sot e kësaj ditë kam e pa më parsurë më alon, që më afla dit pak trupin, se so me ahjek. Pastaj, thotë kjo komunsi ose mundësi të tjera ose me, se vetvetiu thotë përdeso ja ka prun pejgamberit e ka ditë Mejmunja se pejgamberi sa ka po normale. Se sa kondita, du më thonë, qatë ditë që është martua, i me thonë. Po përdej se e ka përnë, ka ditë që pejgamberi kesen e ka veprua, dhe nuk ka teloshe. Kështu i përgjigjet Ibn Uthejmini. Pastaj, edhe Sheikh Ibn Bazi, kur u shpyt për këtë çështje, se kur të marrim abdest, nëse i tërë me gjymëtyrë të abdestit, me peshkir, a ka problem, thëtë el emru wasi, thëtë Ibn Bazi, thëtë el emru wasi, men nëshefe felebes. Çështja është e gjerë.
nëse i terë, s'ko problem. Ua me në tëra ke felebes, po edhe nëse njën i si terë heqë, prapë s'ko problem, felem mjegji u fi hedhe hadithun sahihun fi menalem, në këtë qështë s'ko hadith të prejmë, dishka në ato që ka dimna, as të prejmë që e ban me kruh, e as të prejmë që e ban mustahab, pra qështë është e gjellë, nuk ko problem në këtë qështje. Pastaj, janë bështet edhe një këta të cilët, edhe që këtë transmitim po e biveq, janë bështet se me i pastru, ose një piesë, që thanë që është aqe mirë, so që me arrit nështë shkollën edhe sunetit, janë bështet edhe me një hadith tjetër që vjen prej Aishës, radiallahu anha, e aja thëtë se, kanë li nëbije sallallahu alesim khirë katun, jetë në shëfu bihe ba'dë l'vudu. Se pejgamberi sasëm e kishte një horën, ose një mendel, ose një peshker, që e tërte, pas u tërte me ton, ose u fshinte me ton, pas abdestit. Për të sa kështu pëthet një të përgjeshme, ata pjesa që kem po ma të ngritur, këtë si qështje. Mi po, atyre ulemoja kënë thonë se këtë, edhe pse këtë e ka transmitu ima Mahmedi, edhe Ibn Adiju, edhe Imam Tirmidhiju, mi po kë hadith vetë Imam Ahmedi ka transmitu, edhe ka thonë munker, është hadith munker. Dhe hadith munker këna thonë, kur një për definicioneve, që ka punë me Ibn Hajeri, ka thonë është kur hadithi, kur transmitu si i dëbt, i refuzan ata që janë të furt. Ose hadithi, ose transmitu si i dëbt, i kundërshtën transmitu si e sakt dhe të furt. Kjo do më thonë është hadith munker, po kjo hadith është i papranuar fare dhe së është si argument. Po konkluza e kereqisojnë është fjala e gjumhurit së shumicës së ulemove se lejuhet me i terë, do më lej, asë nuk pithu në që është sunet, mustahab, po asë nuk pithemi që është me kruh. Ndales, mi po thjesht i themi që ban me përdur, nuk ka problem nëse e përdur, po nëse e lenë, nuk ka problem. Kjo ishte rreth kësoj teme. Shola rreth abdes dhe çka ka të bëjë me ton flasmi në herat e ardhshme. Kulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.